për të, pra nga informacioni nga dosja e prokurorisë. Kemi informacion. Ju atje në Berat ju keni ministrin e Brendshëm, pra ngjarën që ju keni ministrin e Brendshëm në Berat. Ministri i Brendshëm është deputet. Dhe atje mbyllet çështja. Tashin e vim këtu të diskutojmë se a është apo s'është e përfshirë qeveria. Këta janë kokë kokë në PS, sa më shumë ta thithësh kokainën, më larg ngjitesh në karrierë. E pata të bulqizësh. U kap duke pi kokainë ai. Prap kryetar bashkie, ta kishte thithë dhe dy herë, kishte bërë ministër. Pali, ok, tani i lëm to. Kush e thithë më shumë nga gjithë kryetari? Ka shumë mundësi që... E sigur që klikime do marri kjo batut, po unë them që të vazhdojmë të jemi pak serios. Po bëhet njëri ujë ndjes në farfe. Te lutem. Dim kush është njëri në Kolumbia, në fund fare, nuk ka më minuta, nuk ka minuta. Ka shumë mundësi që ti ke pyetur Air Albanians e drama, ka vajtë në Kolumbi, ka porosit drogën, dhe ka të çarterin e zdim çat transporton ai që shpenzon 22 milionë euro. Së dimë. Informacionet që ne kemi të dyshohet për bashkëpunimin e disa grupeve kriminale.